Ka filluar puna për rifortimin e pallatit Jedas të klasifikuar me shkallë dëmi DS4. Lajmin e ka bërë të ditur në rrjetet sociale kryetaria në detyrë e bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako. Banorët e këtij pallati kanë protestuar në vimësi për vonesat për nisjen e riparimeve, ndërsa që pas tërmetit të nëntorit 2019 nuk banojnë më në këtë godinë. Sipas Sakos, rikonstruksioni i këtij pallati do të bëjë të mundur rikthimin në banesa më të sigurta se më parë të 281 familjeve të këtij objekti. Nga ana tjetër, kryebashkiakja siguron se shumë shpejt do të nisë edhe puna për rifortimin e godinave të tjera me shkallë dëmi DS4.